Sigurinë e jetës mund të ndryshoj thelbësisht jetën e një personi, ndaj, është normale që të lindin shumë pyetje për para se të merret një vendim. Fatmirësisht ka një përgjigje për secilën pyetje. 1. Albani thotë që nuk ka para për sigurimin e jetës dhe ne e kuptojmë ato, por pyeti një Albanin se sa kushton jeta e tij dhe e familjarëve të tij. A është ai vërtet i sigurt që nuk ka para për të mbrojtur familjen e tij? Të siguroj veten dhe të armën e familjes së tij është një investim që kushton sa një kafe në ditë. Kaq mund të kushtojë sigurimi jetës. 2. Iliri për shembull nuk beson tek sigurimi jetës, nuk e sheh atë si një produkt të përdorshëm, por ai e kupton se sa e rëndësishme është paga e tij për mirëqenien e familjes. Nëse Iliri nuk mund të kujdeset më për ta, sigurimi jetës kthehet në të ardhurat kryesore që familja ka nevojë për të kapërcyer një moment të vështirë ekonomik dhe emocional. Sigurimi jetës është gjithashtu një mënyrë kursimi nëse asgjë e keqe nuk i ndodh Ilirit. Kjo do të thotë që shumën e kursyer, Iliri mund ta përdor për të armën e fëmijëve të tij ose për të plotësuar një ëndër të tyre. 3. Beni dhe Ana thonë që kanë më tepër shpenzime urgjente, siç janë krevati, karroca dhe çdo gjë tjetër e nevojshme për fëmijën e sapo lindur. Duhet t'u tregojmë atyre që të gjitha këto shpenzime emergjente pas sigurimin e jetës mund të kthehen në një grop të madhe financiare, ose asnjë nga këto gjëra nuk do të vlejë më asgjë, nëse asnjë nga ato nuk do të jetë më në shtëpi. Një fëmijë nuk është vetëm një gëzim, por edhe një përgjegjësi për një kohë të gjatë. E ardhmja e tij varet nga vendimet në kohën e dur që marrin prindërit. Ndaj dhe është mirë për Benin dhe Anën që të fillojnë të kursejnë sa më herët të jetë mundur. 4. Genti nuk dëshiron të flasë për vdekjen, as ne nuk duam. Por nëse ai do të ishte i siguruar, ai do të mund të shijonte më tepër gjërat në vend që të rinte të shqetësoj se çfarë mund t'i ndodhë familjes së tij nëse ai nuk do të ishte më. Ai mund të mendoj për dhurata për shembull, sepse sigurimi jetës është një dhuratë që Genti mund t'ia dhurojë vetes dhe familjes së tij. Familja e tij siguron mbrojtjeje, ndërsa Genti shijon dhuratën duke u ndier më i qetë dhe i sigurt për të ardhmen e tij. 5. Teuta është skeptike për sigurimin e jetës. Ajo beson se nuk do t'i marrë mbrapsht paratë e investuara. Tregoj Teutës që sigurimi është si një dollap me dy pjesë. Në pjesën e parë dollapi ka një datë skadence. Familja mund të hap atë vetëm në raste të një ndodhje të paparashikuar. Në të kundërt, ata nuk mund të hapin pas datës së skadencës. Në pjesën e dytë, dollapi nuk ka datë skadence. Familjarët mund ta përdorin atë vetëm kur ju nevojitet më shumë, që do të thotë në rastet e ndodhive të paparashikuara. Familjarët gjithashtu mund të hapin dollapin në kohën e maturimit të kontratës, si një zgjidhje të ardhurave të tyre. Teuta është e vetmja që vendos. 6. Irene është 25 vjeç dhe mendon se është shumë e re për të bërë sigurimin e jetës. Ne nuk duam që Irena të mendojë për gjërat e këqija që mund t'i ndodhin asaj. Por në të ardhmen, kur të ketë më shumë përgjegjësi dhe të jetë bërë me familje, ajo pa tjetër që do të dojë të mbrojë familjen. Nëse ajo vendosë të siguroj jetën tani që është re, do të kushtoj shumë më pak. Më vonë kur kushtet e shëndetit mund të përkesohen dhe të ardhurat do të ulen, çmimi i sigurimit të rritet. 7. Ervini mendon se asgjë e keqe nuk do t'i ndodhë atij dhe ne shpresojmë që të ketë të drejtë, por ne besojmë se ku vjen puna për të mbrojtur njerëzit e tij të dashur, fëmijët, as rreziqet më të vogla nuk duhen injoruar. Fëmijët do të mendojnë gjithmonë se ai mund t'i mbrojë sepse besojnë tek fuqia e tij. Por, edhe nëse ndodh diçka e keqe pa parashikuar, është mirë që të kesh një plan rezervë. Ky plan rezervë quhet sigurimi jetës.